Dhjat e kuqe janë kryefjalë të partive politike në përfushata zgjedhore, por rezultatet zgjedhore në shumicën e rasteve u imponojnë atyre bashkëqeverisje. Megjithatë, shumë koalicione kanë përfunduar para kohe, e i fundit ishte ai në kryeqytet, ku gjatë së enjtës, Partia Demokratike e Kosovës i dha fund koalicionit me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Por këto dy parti politike, Patelash e vazhdojnë bashkëpunimin në komunat të tjera. Një prej tyre është komuna e Pejës, kryetari i së cilës, Gazmend Muaxheri, derisa përshkruan punën e koalicionit, përdor një frazë të futur në përdorim nga një zëvendësministër nga Lëvizja Vetëvendosje. Na si voj tepsi, si po dhe ta i vetëvendosje. Koalicioni në komunën e Pejës është u shku normalisht. Nuk kemi në asnjë tendencë për më prish, koalicionin Pejë është i sukseshëm, është që vetë jetë që që kasi. Jo më ndryshe deklarohet edhe kryetari i Stokut, Ilir Ferati. Dhe me sot ka shku mirë, nuk kemi pasë probleme në funksionim, për dhe e ka 3-3 dhe në kryetarin, dhe me sot ka shku mirë, nuk ka pasë probleme të shumë, si për e shka për klasë të tjeve, në këtën funksionimit mirë, në shëpëm qytetarëve me për jodit që ka shte sushu që më në qajtë në për një qëtëtarëve, në fund të fundet e smarëve së politike. E nga PDK në viti, thonë se veprimet e ndërmarura në Prishtinë nuk kanë ndikuar në vendin ku ata bashkëqeverisin me LDK-n. Viti po funksionon normal, po nisë po mundohemi me gjithë, me punu të bashku, kemi bate përgjithë me që kanë të ratë bëndit. Pari mishë nuk po në ndikin se koalicionet të kolle janë koalicionet dhe mund që vore të nivellit të kalë sa që që funksionojnë. Nuk vore dhe në komunën e komunë, por konkretisht prej bashkëpunimit, prej mundësive që kanë bashkë me vepruar. Shkëputja koalicionit në Prishtinë erdhi pas shfuqizimit të vendimit për shkëmbimin e pronës private në Badovc, me pronën publike komunale në zonën e Prishtina e Re. Këti vendimi i paraprin edhe shkarkimet e zyrtarve nga radhët e PDK-s, përfshirë drejtorit të shërbimeve publike, Ilirik Musliu, dhe nën kryetares, Donjeta Saadxhiu. Gjatë këtij mandati, PDK ka prishur koalicionet edhe në Podujeve Gjilan, me partinë që udhëheq në këto komuna, Lëvizjen Vetëvendosje.